Zhvillimet serioze në Ukrainë dhe kërcënimi i tashtuquajturit shtet islamik ISIS përbëjnë një rrezik real për vendin tonë dhe vet rajonin. Nisur nga ky realitet, për ministrën e mbrojtjes Mimi Kodheli, në qendër të reformave të mbrojtjes do të jetë modernizimi i forcave të armatosura. Një nga këto masa është edhe standardizimi i armatimit dhe municioneve, duke kryer një zëvendësim gradual të tyre. Shtabi i përgjithshëm dhe strukturat përkatëse të Ministrisë së Mbrojtjes të hartojnë planet afatgjata për kalimin gradual drejt armatimit dhe municioneve perëndimore në përputhje të plotë me standardet NATO. Përfundimi i projektit helikopterëve dhe anijeve patrulluese të vijojë ndjekja e projektit modernizimit me helikopterët EC-145. Të zhvillohen kapacitetet SAR, të vijojë puna për integrimin në sistemin e integruar të mbrojtjes ajrore dhe raketore të NATO-s. Duke shpalosur direktivat e kësaj ministrie për vitin 2015, ministrja Kodheli e ka vënë theksin edhe tek një pjesëmarrje më aktive në operacionet brenda dhe jashtë vendit, kryesisht për përballimin e emergjencave civile dhe dhënien e ndihmës ndaj komunitetit civil. Bashkëpunimi në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, në iniciativat dhe marrëveshjet rajonale dhe dypalshe, mbetet për ministren Kodheli një nga detyrat kryesore të mbrojtjes shqiptare, edhe në realizimin e detyrimeve për antarësimin në Bashkimin Evropian.